me, është e drejtë mbyllja apo është vërtet një mbyllje e vendkalimeve të vdekjes? Protesta e sotme ishte e nxitur nga indinjata e drejtë e qytetarëve, banorëve të këtyre zonave, të cilët lidhen çdo ditë me qytetin e Lushnjës dhe kanë kontaktin me Lushnjën jetike. Për veprimtarinë e tyre shëndetësore dhe ekonomike. Madje unë isha e ftuar dhe isha si një qytetare e kësaj zone dhe ju bashkova patjetër protestës, le ta quajmë, të këtyre banorëve. Ju quajnë të drejtë apo të gabuar mbylljen? Për mua mbyllja e papritur, e palajmëruar dhe pa i dhënë një zgjidhje qytetarëve për të lehtësuar xhepat e tyre është e padrejtë. Kjo duhet ishte një mbyllje që duhet ndoshta të ishte bërë më përpara, duke bërë më parë mbikalimin dhe duke i dhënë së pari zgjidhje qytetarëve, duke lehtësuar faturat në ekonominë e tyre dhe jo duke i rënduar këto fatura në xhepat e qytetarëve. Cila do të ishte zgjidhja? Zgjidhja do të ishte vite më parë të ishte bërë mbikalimi, të ishte siguruar lidhja me qytetin e Lushnjës, siç në fakt ky kryqëzim realizonte me anë funksion të tij, është vërtet që ky ka qenë shpeshherë burim aksidentesh. Mbyllja duhet ishte shoqëruar më parë me gjetjen e një zgjidhje për qytetarët, të cilët e kanë jetike lidhjen me qytetin e Lushnjës. Tani faturimi mbi 30 kilometra është tes në kushtet e një karburanti të shtrëngtuar dhe që do të vinë ndoshta duke u shtrëngtuar akoma më shumë sipas kryeministrit, nuk është gjë tjetër veçse çuvarja e faturës përfundimtare në xhepat e banorëve, ndërkohë që për vete fatura e ARSH-s është thjesht një bordur metalike.